de saúde, como de quilômetro a juiz, depois de que eu roubo o tani gjithën prej ajto venit 15 km. Ku është shumë e bukur, atmosferë, pamjet fantastike. Më thonë tani gjithën bashkë të kjo pjesë këtu. Kjo shpia këtu, ku është aja atje. Këtu përshkruan se cilë e vetë është ndërtu kjo kanal. Më tonë ka fillu për vitin 1819. Është ndërtu në mënyrë artificiale.